Prandaj zoti Biba atë mirëranin merre shoja babstan, atë fakirin merre shoja këshmi jote, sepse ne jemi fakirë dhe as mirëran. Ne kemi kontribu ma shumë se ti për demokracinë, sepse po luftojmë kundër mafjes që të pagun ty, kundër mafjes që ti je ja servilos ta sa vite, kundër bandës e dinamës që ti e qunë shef, por në që i bandit. Dhe ti je një vegël e këti banditi. Ti je një mjeran. Ti je një bastardi kësaj shoqërie. Nuk e pranoj absolutisht të fasad të KQZ-s. Nuk e pranoj absolutisht të talje që ban KQZ-ja me ato katër mjeran që keni aty që paguhin me taksat tona. Kemi kërku hapjen e kutive, kemi kërku verifikimin e qytetarve, kemi kërku verifikimin e listave, kemi kërku pezullimin dhe rivotimin në ato qendra ku dalin me probleme. Fitoj apo sfitojnë Eduard Noci nuk ka rëndësi. Fiton apo sfitojnë Eduard Noci s'ka rëndësi fare. Rëndësi ka që votat e qytetarve të dalin në vendin e tyre. Ti zoti Skënderi, që e qun të paligjshme që një qytetar thot unë e kam dhënë votën Eduard Nocit dhe Duta Gjata, janë me mira qytetarë që kanë deklaru se kanë votu Eduard Nocin dhe nuk dalin në përqenat e votimit. Ne do të ankimojmë në kolegjit zgjedhor. Do të ankimoj dhe pa tjetër se kemi plot prova dhe do të qëjmë dhe në prokurorit votimin e lirë, sepse është votim kriminal, është ba një krim kundër demokracisë, është ba krim kundër qytetarëve të lirës. Ju garantoj se do të qëjë deri institucion të funit që mund të ketë edhe jashtë Shqipërisë, sepse Lezhë du të dim sepse ju pësir e para, sepse u sol në kandidim një bandit që du të jetë në nërresë, si për në evo. Kurse këto dalin dhe në majnë leksion duke i majnë paj një banditi. E dyta, unë nuk e pranoj kur rezultatin që u regjistrova në komisionin qendror të zgjedhjeve totalisht socialist, bandë e Partisë Socialiste. Nuk e pranoj kur këtë zgjedhje, sepse u votu para komisionerëve socialist, vetëm socialist. Nuk i pranoj kur këtë zgjedhje, sepse u numruan nga komisionerë dhe pundhënësit socialist. Nuk i pranoj kur këtë zgjedhje, sepse vazhdojnë të justifikohen të totalisht socialist. S'kemi asnjë krah tjetër. Më quajnë pamvarëm. Nuk jam i pamvarëm. Jam kandidat i një partije në bashkëpunim me 10 parti tjera. S'jam i pamvarëm. Zoti Ziguri, Zoti Denar Bibani, Zoti Skënderaj. Nuk jam kandidat i pamvarëm. Jam kandidat i Partisë Konservatore dhe i partive demokristiane dhe i gjitha partive tjera të djatha që kanë qenë të listuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Prandaj jam kandidat i pamvarur. Nuk kam hyrë si kandidat i pikun nga qielli. Edhe herë duhet ju them qytetarëve të Lezhës se unë do të luftoj deri në minutën e fundit. Jo për karrikën time, jo për karrikën e bashkisë Lezhë, po do të luftoj deri në minutën e fundit të dalin edhe vota të tjera siç dolin, edhe 4 vota të vjedhur në dy kuti, do të nxjerrim edhe vota të tjera ku janë vjedhur, ku janë manipuluar. Dërsa dolen votat në dy kuti të manipulume,
do të thotë se në 200 butit tjera janë dhe një 200 herë kash ma tepër. Por të marrëm e të verifikojmë se si do të ndodhe. Sepse rezultati mund të ndroje. Të panvleshme të janë ma tepër se të vleshme. Sepse 50% pirin neu i ka fut votat pa asiloj kriteri. I ka fut votat pa asiloj problemi. Ska pas asni penjes dhe asni problem me vëzhgus të tjerë. Ose bërë se kam verifiku fare. Ashtë një institucion që vjene me rogat në Shqipëri, vjene tal lesht në Shqiptarë, një me që ka dhe mbjemin bosh, ka dhe kokën bosh. Sepse në 2017 ku i tha se Pirin Neu ka vjedh votat dhe ka blej votat me kanabis, mu përgjith se këshu tha nëllë tash 20 e sa vitë në Shqipëri. Atëherë isha drejnë na duhe shtip bosh, me në më dhanë men, kur e gje bosh, kokën për veti. Në 2019 po Pirin Neu në lesh, Zoti Bosh i ka vjedh dhe i ka manipulu dhe prap heshti dhe i certifikon. Atëherë ti do të thosë se je bandit, je i korruptuar ose je ignorant, s'din të lexosh dhe të kuptosh, s'din detyrën që të kanë caktuar. Sepse nuk mund të certifikosh zgjedhjet e një bande kriminale. Nuk mund të certifikosh zgjedhjet e një bande ka shtë rëzikshme. Nuk mund të certifikosh zgjedhjet e një grupi ka shtë rëzikshme që ka marrëthyer politikën shqiptare. Dy janë rrugë, Zoti Bosh. Ose je i korruptuar, ose je copë mishë me dësy dhe na u hisë për Shqipërijet dhe na lemë halët tona. Duke mos prun dhe duke mos i thanë botë se këtu jetohet mirë dhe ka zgjedhje të lira. Paktën ta dije bota se këtu jemi në luftë. Ta dije bota se ne këtu kemi banda. Sepse ju po ne shkatroni Shqipërinë. Ambasador të huaj po shkatroni Shqipërinë. Ambasador që vinë korruptohen dhe dalin jashtë Shqipërisë duke thënë se Shqipëria është një vend i lirë dhe demokratik. Jo, Shqipëria është një vend kriminal dhe i rrezikshëm. Sa që ne sot në krye të bashkisë do të kemi një kriminal që akuzohet për kërcënime, për vjedhje, manipulime. Sa që kemi një kryeministër trafikant droge, trafikant hashashit, trafikant gjitha mënyrat. Prandaj, ju garantoj edhe herë të dashur qytetarë të Lezhë, se ne do të ankimojmë në kolegjin zgjedhor, ne do të denoncojmë këtë fasad të bërë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke quajtur denoncuesin Mjeran dhe vetë na shohin burrat mirë këto bastardë. Jo, është totalisht e kundërta. Unë jam një qytetar i thjeshtë i lirë dhe kërkoj drejtësi. Por drejtësi tek Dinar Biba e kam parashikuar se s'do ketë. Shpresoj që kolegji zgjedhor ta mendojë ndryshe. Ndryshe ne do ta kalojmë në prurë të përgjithshme, ndryshe ne do ta kalojmë dhe në gjykatë ndërkombëtare, sepse nuk është diçka që nuk mund të arrihet drejtësia. Drejtësia arrihet nëse ti e kërkon. Unë do ta kërkoj deri në ditë fundit, deri në pikë fundit dhe deri në institucion të fundit që mund të ketë Shqipëria dhe gjykata ndërkombëtare. Ju faleminderit.